Në gjithë këtë imazh, ne propozojmë dhe mendojmë shumë se edhe një libër do të shkonte pa tjetër. Prandaj, për këto ditët e ftohta të dimrit e të gjata pa fund, libri që ne do t'ju propozojmë sot quhet A Winter in New York, nga autorja Jose Silver. Personazha kryesore e librit ton quhet Iris. Irisi është një vajzë me shumë potencial. Mirë po që fatkeqësisht ajo ka kaluar një pjesë të jetës së saj me një partner i cili e ka bërë që bota e saj të jetë shumë e vogël. E ka bërë që Irisi të mos mund të shohë në të vërtetë se sa mundësi mund të ketë ajo. Dhe se si ajo mund të shkoj më shumë përpara në karrierën e saj profesionale apo edhe në marrëdhëniet me njerëzit e tjerë që ajo do të mund t'i krijonte. Një nga kujtimet e fëmijërisë që ka Irisi është një fotografi me nënën e saj duke ngrënë gelato në Itali. Këtë fotografi ajo e mbajnë mend sepse në fakt familja e Irisit kishte një biznes familjar me ca receta të fsheta të gjelatove. Kështu Irisi vendos që të ndohet nga partneri saj dhe të vazhdoj jetën e saj në New York. Këtu do të shfaqet Bobi, miku më i miri i Irisit i cili do të ndihmoj atë në këtë udhëtim të ri. Duke u kthyer prapë në New York, Irisi sheh se ka harruar në fakt se sa magjik mund të jetë ky qytet. Se sa magjik bëhet New Yorku sidomos në kohën e festave të fundvitit. Mirë po Bobi, nga New Yorku në Itali e fton Irisin që të shkojnë për një panajer të gjelatove që do të mbahet në Itali. Kështu nis një rrugëtim i Irisit për të kthyer mbrapsht në historinë e saj familjare. Për të zbuluar apo jo recetat e famshme të fsheta të gjelatos dhe të rihap biznesin që familja e saj kishin pasur. Nga libreria jone në ekranin nga Klan Kosova në shtëpitë e juaja, ne ju ftojmë të merrni një batanie, të ngrohni dhomën, të merrni një çaj dhe të lexoni librin A Winter in New York.